Trëndafil i Çamëris është nga autori Fatmir Muja. Një monolog i cili nësi u rjedhin lotët, mos i ndalni sepse jam lenë. Çamëria, si dhe manastiri, çdo herë do të mbesin plak e mbarë shqiptarisë. Atë në përcjellje të Edmonda Miftare, do të sjell një aktor shumë i njohur strugar, i cili vite me radhë jeton dhe krijon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zonja dhe zotri, para jush Bajazit Murtishi, Trëndafil i Çamëris. Por as shpirtin nuk mund t'jo la manet, jo, se i
i të konë qjelit, por do të lamanet këtë poezi, që të lezojnë e të ndëgjojnë gjithë njërësit e mi, për të rëndafilin tim të vyshkur në qamëri. Për të rëndafilin tim, për të rëndafilin tim, për të rëndafilin tim, që do të lullësoj në qamëri.